Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Pro Credit Bank, Alba Ceramika dhe Bini. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, partia që udhëheq me qeverinë e Kosovës, sot i ka bërë 18 vjet nga themelimi, cili ishte rrugtimi i këtij subjekti politik, cilat kanë qenë alianca dhe bashkëpunimet, cilat kanë qenë ditët e vështira dhe cila është kjo parti sot. Po ashtu, cili është angazhimi në qeverinë e Kosovës në krye të kësaj partie i kryeministrit dhe kryetarit të qeverisë. Sot, pra, për të folur edhe për eciaket e 18 vjetorit të AAK-s, por edhe për punën e qeverisë, në studio është kryeministri dhe kryetari i partisë, zoti Ramush Haradinaj. Mirë se erdhët, Rubikon, dhe urime 18 vjetorit. Faleminderit. 18 vjet AAK jeni duke udhëhequr për herë të dytë me qeverinë e Republikës së Kosovës dhe keni 7 komuna. Cili është vlerësimi juaj i parë? Keni menduar kur e keni themeluar se do t'jeni këtu ku jeni? Ka qenë kohë interesant vitin 2000, do thot atëherë ekzistonte një polarizim i madh në skenën politike, në mes të një lëvizje pasore të mëhershme para luftës të udhëhequr prej presidentit Rugova, tash ai pjesës që një që UÇK politike pra në këtë rast edhe politikisht që përfaqësoi prej PDK-s atëhershme, zoti Thaçi, ardha në skenë politike e aleancës, se lindja e aleancës, tash 18 vjet, ka qenë edhe një mes, ta quaj ashtu, pra krijimi një meshi politik. Edhe më kanë paralajmëruar atëherë se meshi do të jetë sfidues, pra vështirë me u zbatue, një mes politik, ide të meshit politik të ashtu të qendrës. Megjithatë, atëherë se kam ditë saktë se në çka do të bijmë, me çka do të përballemi. Po megjithatë mendoj se kemi pas drejt ku jemi nish në atë kohë, pra me kriju edhe një subjekt politik të qendrës, se atëherë ishin 2 parti politike të polarizuara. Dhe ju se kishit menduar ndonjëherë se realisht do të hynin në politikë, pra ju kishit ardhur për të luftuar dhe keni qenë një ndër personat e parë që jeni bashkuar me Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës dhe keni qenë natyrisht një ndër komandantët MNZ. Dhe politika ju doli si një imponim i kohës tani? Nuk kam pas kështu ta quaj ashtu orientim të tillë, ose s'kam menduar se do të vjen edhe dita kur do të merrem me politikë. Shumicën e kohës nuk i kam menuar fare që kjo mund të ndodhë, po në kohën e fillimit të pluralizmit ishte një polarizim i madh. Edhe kryesisht motivi kryesor ka qenë shkaku i atij polarizimit të madh, ndarjes së madhe në shoqëri në mes të atyre dhe këtyre, edhe dëshira me dhënë një qendër, me dhënë një mes politik, pra me ide të qendrës politike, e kem pas fillu. Kjo ka qenë ajo që ka dominuar realisht. Ka qenë edhe një interpretim tjetër që ju, duke qenë komandant pra i respektuar, dhe kishit një ndikim shumë të madh në një zonë caktuar, kryesisht pra Dugazhini, pjesa Deçan, Pej, Gjakov, që të futeni në politikë dhe t'jeni më shumë i kontrollueshëm. Keni pasur edhe këso pra interpretimesh? Atëherë, ne në fillim u përballëm me, si ta quajmë ashtu, me transformimin e UÇK-s. Ai transformimi ishte mjaft sfidues, edhe në një farë mënyrë e përjetuam gati si shënderim. U shënderuam si ushtar, si komandant, si luftë, se u detyruam me dorëzuar armat, u detyruam me ta quaj ashtu, me u zvoglu në njësi, me apliku rregulla që na i paraqiti NATO, edhe s'mbet shumë prej nesh. Realisht ne ishim shumë pak vleftë, ashtu funksionale. Dhe po e quajnë edhe sot shënderim? Po ishte, si që, ai procesi i pashmangshëm, po nuk o përjetuar mirë atë kohë, as nga unë, as nga gjithë kolegët tonë, ne që ishim me armë krap, pastaj u dashke me marrë një leje për me bajt një pistolet edhe vetvetiv dorëzimi e grumbullimi në pika grumbulluese, kazerma, e transformimi në përmesajimit, e kanë qenë procese plot sfiduese, edhe ajo për mu disi ka qenë sfid, pastaj a do të ndihmoj diçka, do të jem pjesë asaj që ka ndodhur në vendin tim, edhe e kom pas thonë më njerë, besoj që nuk mu isha mo me kontribu shumë përmes
uniformës. Ishte pa mujshme mos se ishte një tip status quo-je dakordume, pra nuk do ndodhte diçka shumë shpejt me ushtrinë e vendit. Edhe kryesisht jeta kaloi në aspektin civil, pra plurale, partitë politike dhe kështu filloi. Dhe ishte fillimisht pastaj u bashkuat edhe me disa subjekte të tjera politike, ishte LKÇK-ja, atëherë Lëvizja Popullore e Kosovës u bët 5 ose 6 subjekte si një koalicion. Ku i lindi ideja, se erdhi të ky bashkëpunim? Tani, shumica e prej nesh që ishim me një angazhim para prakt ma hershëm në rrugën e lirisë ose në temat e interesit përgjithshëm qytetar, kishim dëshirë me kriju formacion suksesshëm. Pra, kishte plot njerëz që nuk pajtojshin me zhvillimet si LDK edhe PDK, por veçanërisht me qaret e ma që kanë ekzistuar në atë kohë me PDK-s dhe LDK-s. Pra njerëz nuk e kanë pritë shumë mirë një thymje shumë të madhe. Edhe shumë prej nesh ram dakord pa që ta kryejmë të qendrën politike, të qendër të drejtë dashurisë, qendër të mendimit politik, pra mendim politik i qendrës, një lëvizje politike që do të thotë nuk i lejon këto polet, disi skajshmërisht me vështirësue pluralizmin e jetën politike, e qeverisjen atëherë, edhe Unikombi, edhe Partia Parlamentare, edhe Lëvizja Popullore për shtirimin e Kosovës, edhe Lëvizja Kombëtare për shtirimin e Kosovës, po edhe një lëvizje qytetare atëherë që përfaqësohej prej plot figura qytetare, ndërtar ma vonë u bashkua dhe zoti Bakalli e plot tjerë. Pra ishte një dëshire plot prej neve, pra, jo vetëm një të kaluarve të njëjtë, po kishte plot njerëz që kishin dëshirë e të kryejmë një qendër politike. Dhe ju keni bërë edhe diçka tjetër, pra 2 bashkime. Ishte afrimi me zotin Bakalli, që për shumë kërë shihej si i një kohë tjetër, që disa kanë parë me sy kritik, disa thonin se po doni t'i rehabilitoni, pra cili ishte ky bashkëpunim? E vërteta është se unë me zotin Bakalli kam pas një komunikim gjatë luftës, telefonik, edhe kemi rujt një komunikimi edhe indirekt. Ka filluar prej jush apo prej ti ky komunikim? Thonë dhe disa njerëz misht përbashkët në atë kohë, na kanë lidhë, ashtu. Mirë po s'jem taku në herë gjatë luftës. Në fakt, unë s'kam rri me takuas zotin Demashi gjatë luftës. Ai ka ardhur 2 herë, por s'kam qëllu, se unë gjithkohë në ato malijet e në zonat e luftës. Për shumë figura që nuk kom ujtë me pas komunikim gjatë luftës. Mirë po pas lufte, e kom taku, më kalon përshtypje për thellësinë e të mendumit politik. Ishte një shqiptar korrekt, me të vërtet me vlera shqiptare, i kish pikpamjet shqiptare. Ishte ai brezhi i ma vonshëm i atyre që na i kem qujtë patriotët e Jugosllavisë, realisht, që në kuadrat sistemit, po me gjithata janë angazhuar për drejtat e shqiptarëve, në kuadrat sistemit e Jugosllavisë, ai në fakt ishte edhe viktim e sistemit ma vonë, që që dim i ndodhen ato sankcionimet që i ka ndodhë. Mirë po kom kalu një përvojë tjetër, menoj dobishme politike me ta, kam mësu prej tij, e ka qenë edhe njerëzor, po edhe i thellë në mendim politik. Përvoja e ka bërë vetën. Ju shumë shpejt, pra, u ndodhet edhe pse nuk fituat shumë në zgjedhjet e para, rreth 7%, ju u bët kryetari i qeverisë ose kryeministër, pra në koalicion që përfundimisht, siç e thatë, edhe ndikoj drejt për drejt në këtë thyrje në perceptimit se kush është krahu i luftës, kush është krahu i paqes, mes ju po e paraqesni si një mes, por edhe ju jeni parë si krah i luftës dhe edhe AAK-ja fillimisht kanë qenë bukur antagonizume me përfaqësuesit sidomos të Lidhjes Demokratike të Kosovës në pjesën ku kishte shtrirje më të madhe pa në pjesën e Dugaxhinit. Ka qenë një armiqsi në Dugaxhin ashtu e nxitne, njerëz duke mos identifiku mirë ta quajmë argumentet. Po ka ekzistuar me AAK-s edhe LDK-s, po ashtu ka ndodhur diçka. AAK megjithatë, edhe pse ka qenë UÇK, e ka leju garën politike, edhe ju e dini në vitin 2000, zgjedhjet e para i kemi humbur krejt komunat, se ne kishim kryetar të emëruar nga UÇK-ja. E humbëm Bej, e Temqeku, e Dorzoj me ceremoni, Mazlum Kunova, në Gjakovë, Franë, çdo komunë e dorëzuam pushtetin me ceremoni korrekte demokratike. Me gjitha ato thymje, i kem pas një varë, ta quaj ashtu, kujdesi të respektimit të demokracisë.
E që atëherë ka qenë fazë shumë e hershme me e kuptu ashtu, po me gjatë e kem pas të kuptume. Unë i kom hubë zgjedhjet e para, herën e parë që kam marrë pjesë në zgjedhje. Do thotë në zgjedhje komunale dhe e kem respektuar demokracinë. Mirë po, krijimi i qeverisë atëherë me presidentin Rugova, institucioneve, pas një përvoje shumë të tillë të vitit 2001, falni, ku ne pom përpjekje, bome dhe nuk u gjend keni marrëveshje, ju mani men ato negociatat e gjata, zoti Steiner, ambasadori Menzis, edhe që atëherë ne kishim mendu që në një moment tjetër mos ta përsërisim atë situatë pritjes pa kufi, nuk kish shumë variante, atëherë PDK-let kishin shumë ma largë njëra tjetrës edhe duke qenë si mes ashtu, i ram, dakord, atëherë mu ofru mua mundësia me kriju qeverinë me presidentin Rugova. Kuptohet, unë kam qenë shumë i ri, atëherë 34 vjeç veç me i kriju institucionet e vendit, do më në vitin 2004, tepër i ri, po me gjithë atëherë kem pas një vullnet, një ndjenë korrekte dhe kem fillu me punë. Dhe cila ishte ndjenja, mes po flasim, pra nuk i humbet vetëm ju zgjedhjet lokale, edhe PDK-ja, përveç në Drenicë, përgjithsisht nuk u nda mirë në ato zgjedhjet para lokale, si që dim, fillimisht u bën zgjedhjet lokale, pastaj ishin të përgjithshmet me vonë. Pse ndodhi ai refuzim? Mendoj shpesh dhe ka pasur analiza, ju e bët luftën, pra shumë kush edhe nuk ja doli, se u vra në betejë dhe hoqet shumë, por nuk u shpërblyet me votë të qytetarëve. Qenë natë përgatitun për pjesën pas luftës. Nuk kem pas në një vizion edhe në një dije se çka është pas lufta, që du të mu sjellë, çka ndodh. Ne kemi mësu pas luftën çka është. Ndërsa LDK ishte me përvojë politike, ishte subjekt politik, kishte ekzistuar 10 vjet para lufte, ishte gati parti shtet. Organizoi jetesën paralele, shtetin paralel, rezistencën. Pra ishte një sistem ma i aftësuar për në kohë të paqes. Ndërsa ne, e gjitha aftësia jonë ishte për me luftu, edhe ajo nuk u përkthy mirë në demokraci. Jeni parë shpesh edhe si arrogant? Po e kuptueshme se ai që vjen prej malit nuk është një ai që u marr me një punë gjithë kohën, ajo do të transformimi janë ka zgjat me vite, ka diçka pinë kemi edhe karaktere të caktuara, ta zonë nuk jam aq i mirë mu përshtat për shkak të votës. Kryesisht përshtat na për shkak të bindjes, nëse besoj në diçka, e bëj, fitoj vota, mirë, kom qef se jam politik, po dhe mos me fitu vota, kur besoj që është e drejtë, e duhur e bëj. Edhe kjo pak është e kushtueshme në politikë, nëse s'përshtatesh pas votës, nëse nuk din me vrapu pas votës, po vrapon pas temave, nuk është krejt njëjtë. Dhe përvoja e qeverisjes e dim se ishin 100 ditë, ka pasur shumë bisedime për ato 100 ditë dhe ju ndërprej për shkak të ftesës nga Haga, ku kalua disa vjetë pastaj. Tash i keni bërë mbi 200 ditë në këtë qeveri, vlerësohet që keni kaluar shumë pra përvoja tjera, si e bëni krahasimin, pra po thoni 34 vjeç që filluat atëherë, sa besoni ju se keni ditur, keni mundur atëherë në qeveri? Unë kam qenë atëherë shumë ta quaj ashtu i pa djallëzuar në kuptimin që vërtet që kam ditë to sekretet e politikës, to kvintat e politikës. Ta që keni mësuar, jeni djallëzuar. E këto lojna tjera që i ka politika, kryesisht një njeri i pastër, një politikan që i ka do bindje, don me zbatu ato. Me kalimin e kohës e pas ndërprerjeve, pas sfidave që rash, u detyrohom me se nuk qenë ka perfekt jeta politike, po u ndodha para zgjidhjes, a me marr përgjegjësia jo. I kam marrë përgjegjësi, i falenderoj ata që më kanë besu gjithë, domthonë partnerët e koalicionit, e qytetarët e vendit, po nuk është as thjesht me i ushtru këto përgjegjësi, luftoj për punë, pra dëshiroj punë të kryhen në vend. Nëherë edhe nëse marr vota mirë, po edhe nëse s'marr vota, po mbesin këto punë për Kosovën, për qytetarët e vend, prapë do të nina mirë, fa nuk do ta mati veç me populizmin, me PR-in, se çka fitova unë është aleanca, jo, po çka krym punë në vend. Ishte rasti i ligjit për Prishtinën, mu flet njerëz më thanë, mos se fiton një parti tjetër vota, thash po fitojnë gati 500.000 njerëz i vendi ky shteti, i vendi tam. Tash unë e kam për nder, qoftë edhe nëse hupi vota, po fiton ky shteti jam. Tash ai qëllimi i partive nuk është vetëm rritje numrit të votave, po mendoj punë prej tyne, mu shiqoj që më ka mundësia
me edhe në kryeqytetit tam ligjin që gjatë o provu dikush me jep, po se kanë bo, unë po e kry. Ka edhe raste tjera, kur bojmë punë që më thonë që nuk kime fitu vota, që kime upton, po du të me i bo, punë të shtetit dikush. Kjo është ashtu besoj. Dhe pas shkuarjes suaj në Hag, ju mbeti zoti Bajram Kosumi si kryeministër, pastaj siç e di mundrua me zotin Agim Çeku, por edhe ju keni pas vërejtje në punën e tyre pastaj. Nuk është vazhduar dinamika që keni menduar ju. Ishte, kur merë ftesha për atje, une u kujdesha që me bo maksimumin, që me gjithat fatkesi timen, që asë kohë u mendua dhe e kesh për Kosovën, që i ndojë ndërhyrje nacionale, jo që i ndodhi mu personalisht, po institucionet Kosovës i ndojë një ndërhyrje nga ligjin ndërkombëtar në të rast kryetarit qeverisë. Jo mundu që Kosovës mos mja vështirësu rrugën, matutje. Dhe çdo proces që ka pasu, jo mundu me e bo sa më të lehtë. Që vazhdimin e qeverisë, jetës, proceseve, dëvenit pra, edhe pse mu ndodhi ajo që ndodhi, që ishte rëndë e vështirë, besoni maksimum jo mundu Kosovës me alon eqen për para, sa ma korrekt. Edhe kërë më kanë pyet mu e ndërkombëtar çka do fejnë neve, ka veç mos e merrin çfarë vendin. Shkon ka pavarësia për mu mos lodhi, se unë i kry këto, ose bëhet çka bëhet me mu, po veç shkon vendi ka pavarësia. Mirë po, qeverisja degradoj realisht, për fat keq ritmi, ose kualiteti qeverisës, ose parametrat. Atëherë ishim bashkë në konsultat përditshme me partnerët tonë, sidomos me Amerikanët, ishte vlerësimi edhe i tyre se ky trend po e zbe rrugën përpara të Kosovës e ndetyru me ndërhyjnë në 2-3 raste. Dhe për atë u ndrua zoti Kosumi? Po ishte një vlerësimi përbashkë, ishte nevojshme të bëhen ato ndryshime në atë kohë. Te puna e zotit Çeku pastaj? Po shiqo, i murë përgjithësit, po nuk e kishtë letë edhe ai, e murë një projekt tron, besoj. Nuk ka qenë letë ashtë për zotin Kosumit e ndetën, po vështirë ka qenë, se ishte një dinamik që u vendos nga unë, pas të tonë atë ndërhyrjet, situata të reja u kriju unë. Po dhe generali Çeku nuk më rini mjaftueshëm me fitu argumentet qeverisjes. Qeverisja nuk është ta që letë, pra zbatimi sidomos në Kosovë. Disa herë kishte thënë se i ka duar të lidhura duke aluduar edhe në AAK. Ai boni një gjë të keq, ai e tha ato në fund. Tash unë qeverisi me PDK-n me këta, unë kisha bëu më shumë, po s'po mbledh PDK-ja ose nismo ose AAK-ja. Shiqo, unë me vedi e i marr përgjegjësitë kështu si janë. Do të ishte edhe për mua ma lehtë me qeverisi ku ta kisha unë aleancën me 50 deputetë dhe t'i kryishin punë na. Veç qysh na vjen men, mu çu me i kry. Mirë po, nuk kishte në rregull në fund mandatit, me thonë. Ta zonë, si do që të kalën e të vlerësohet për i votuesit Kosovës kjo qeverisje, unë fund mandatit do t'i falenderoj për veshim. PDK-n, nismën, AKR-n, lishtën serbe që i kisha partner, jo shep, gjithë deputetë e venit që më kanë përkrahur, do t'i falenderoj. I bie se s'ka qenë i sinqert, zoti Çeku? Po, ai mund ta ketë thonë me sinqeritet, po e ka thonë vonë atëherë. Ato do shme thonë kur ndodh. Unë e kam probleme, qeverisja, gazetarët më pyetni, ju më keni pyetur a është lehtë, a vështirë, a ki pengesha, o nuk është thjesht. Por prap, unë i mbaj përgjegjësitë fal besimit tyre. E tani është në zgjedhjen time, a me vazhdu me i mbajt përgjegjësitë në një konstelacion që më i zashëm, apo me shku. I bie se deri tash jeni në rregull me po i bani përgjegjësitë, por mund ndodh që edhe të hes një dorë nëse e shihni se unë kam plot sfida qeverisë, Kosova ka, janë tema trona. E kam marrë shumë me zemër dhe jo vetëm të thëshin ke thonë 3 muaj rrajte si bone liberalizimin e vizave këto. Po e kam marrë shumë për zemër çështjen e liberalizimit të vizave. Jam shumë interesuar me ndo liberalizimi i vizave. Edhe nëse ndo, nuk është meritë e jemja. Është e këtë neve, këtë t'i venja, këtë t'i nuk do ta merrni meritë ju. Jo, nuk është e jemja, është e këtë neve. Ama shumë e kam marrë për zemër që të ndodhë. Po du me ndodhë, po du me i pa dhe qytetarët e mi njëjtë si tjerë. Mos i pa me viza. Të shku të pita ambasadave, alamet njerëz, alamet bura, intelektual, mundohen edhe me lyp intervenca se kujtojnë që na nxjerrin vizat e ambasadat. Ndonë është hedhimshme me pa ku kemi mri. Edhe ta du me kry. Pastaj në energji, po dojmë mu konsolidu në energji, nuk po dojmë me mbet veç absorbus të energjisë huj. Po ju kritikojnë, mes hymë edhe në temat, do t'i kthehemi kështu sipas rrjedhës sërish AAK-s, por mund të flasim mes po hymë edhe në temat tek energjia, po ju kritikojnë shumë për hapin që e keni ndërmarrë, duke thënë se Kosovës do t'i kushtoj shumë shtrenjtë, nuk ka asnjë alternativë tjetër, vetëm kontur global. Shumë e çuditshme kjo. Do thotë,
Nuk ka vepër që s'është e kritikueshme, as perfekt në jetë. Nëse dikush mendon se diçka është perfekt, nuk e di çka është, po Kosova i ka në fund kapacitet vetët. Na u kanë vjetruar A-ja dhe B-ja, janë të lata. Do na shtin bare në A në B me i majtë gjallë. Kush e di sa miliona, miliarda ndoshta kemë shtin tokë këto vite. Edhe prap janë të vjetra, prap ndotin, prap janë të kushtueshme. Harxojnë më shumë lanë parë për më pak energji. Në investim i huj, total i huj, pa asnjë cent Kosovës. Me u prodhu në Kosovë, me u pagu tatimet në Kosovë. Landa e parë me u pagu Kosovës si merret. Me i dho pare Kosovës për lëndë fare. Me u pagu taksat në këtë vend, mu rrit prodhimi i këtij vendi. Nuk ka si me qenë i kritikueshëm që shpo flasin, kolegë tjerë. Këta po kritikojnë duke thënë se mirë, ata gjitha këto po i bëjnë edhe pagesën e taksave me parat tona, mis po na rritet kostoja e pagesës për energji elektrike dhe po e kanë shfrytëzim për periudhën. Janë gadim, nuk e thojnë sakt, nuk e dinë të vërtetën. Unë e kisha një interpelancë për tarifat. Që qëni, ka për reduktimin, e vetë një herën, ndoshta në këtë ta dimra, hiç dimin 2004-2005, i vetë një dime që s'ju ka rrit, çmimi i rrymes Kosovës, është që ky dimni që e lam. Nën qeverinë Haradine e verë. Pra, unë e kom marrë shtator, që tash jemi në maj, a rrit energjia për shtatorit dhe në maj. Sa do të mbetet kështu është pyetja? Po për shembull, kur kush nuk pe harron që që s'o rrit energji. A dini pse s'o rrit këtë çmim? Se kemi mri me këthy prodhimin. Kemi mri ekskavatorët me shtin punë. Pra, kjo shumë do me thonë që, na këshim kriju miliona humbje. Këta po thojnë kish vendos popull, na i kemi ja pare popullit tonë, që atyne që vendosen, po jenë ma pak pare se sa 30 ditë mos e punu ekskavatorët. A ekskavatorët s'kan punu 14 muj, 14 herë ma shumë pare kem hub, se kanë pushu ekskavatorët, po sasaj paren që e kem lidhe për qytetarëve, e qojmë jashtë. Qka është një dalim? Nuk rritet çmimi, se 85 euro është megavati, kostoja e qëshaj të resh. Po nuk është këtë energjia që i prodho Kosova në qatë kostov. Na kemi energjia më të lirë, na kemi tonën, që i prodho keku janë, kemi marrëdhënie të caktuar me to. Aty nuk është keku pronar, po pronar o populli. Populli e ka ndërtu kekun tonë, për shta na kushton më lirë. Ai që e shtim me parat vetat kushton më shtet. Mirë, po na kur 85 megavati është më i lirë se sa mesatarja e çmimit për energji që na kemi importu. Po kjo pjesa që na mungon, edhe nuk të arrit çmimin. Çmimi i energjisë rritet, sikur çdo çmim i çdo produkti. Uji rritet, buka rritet, nuk ka diçka që nalet, as këtu, as në Amerikë. Sa do të rritet? Cili është pragu? Nuk ka tarif të rritne për shkak të investimit. Ka tarif se është produkt si çdo produkt. Po i po thonë investimi fare do të ndikojnë në ndikon në sikur importi. Nuk është ma shumë. Pra, këti e parasysh. Ma i lirë është çmimi që jem të prodhu këtu, se sa kur e blejmë Serbi. Pra ju po thoni se duhet kalkuluar se sa jemi duke shpenzuar aktualisht për shkak të mungesës të energjisë që duhet blerë në trezet tjera. Shumë thjesht, ja thëmë. Çmimi i energjisë rritet në Kosovë pa investu hiç në ta. Hiç ka me të rritë çmimi, se nëse e blenë në Serbi, po e zomë, ajta shet ty sa aja vlesan, së është çmim. Ti atëre, ki mu të të ru me rritë çmimin, që ajo energji që për blenë janë Serbi, ja dikun, është ma e shtaj që kjo që e prodhon kek. Vend që me blenë dikun tjetër, na po e blenë Kosovë që energji, po prodhohet e na, për cilës, kur po e blenë, po mbeshin tatimet, po mbeshin vendet e punës, po paguhet qymyri, tantjemi, pra ka plot opcione, që e bojnë qëtë energji ma pak të kushtueshme se sa ato që e në përdojnë. Absolutisht jeni të bindur se ka qenë mënyra më e mirë për ta administruar. I sigurej krejt, kush donë me pa gjendjen sakt. Kosovë si mungojnë mbi 500 megawatt energji, me na vitit në gjdo dit lume, po na e forcojmë me prodhu me A me B që janë boldata. Edhe për prodhojmë me A me B na mungojnë. Na du me kryu energji tripetit. Qatë energji që na mungojnë, kur e blejmë jashtë, nuk është ma shtrejë se që kjo që ka me na kushtu që pe prodhojmë vend, e krejt investimi pëndohen vend e fahafen vendet punës pra me kontrol global. Me se përmendëm çështjen e shqipitullës, pra, si po shkon shpënsimi, me thuhet se ka banor autokton, po ka edhe të tjerë që kanë bërë ndërtime ilegale, i kanë ngritur, pra është diskutuar kjo. A kemi përgjigje sot për këtë? Po ja, be këta po egzagjerojnë, që të njëjtit që s'janë marrë ma të punë, që si kanë zhvendosë, që i kanë lonë qashtu. Unë i kumë gjetë aty, kur kom marrë, e kumë gjetë qatë gjendje. Ta shumë s'mu i me evanu Kosovën,
me ble rrymë jashtë, e mos me shpronsuar ata. Nuk I di kush aty se jam rritën aty. Ato I den në institucion I shtetit I këqyrë. A ka pulumtim për atë, a kemi të dhëna institucionale? Ato veç prokuria dhe me bo. Muj mi thonë prokuria apo këqyrë, kush. Po nuk bohen ato dhe I kryetarit qeverisë. Ose për qeverisë vetë. A do të vazhdoni ta subvenciononi të jepni milionat të tjerë kostit për rrymën veri? Kemi dhënë 1 milion hera parë, që ja kemi jep. I kemi dhënë si dashmi të kostës që jo këna kushton ne. Na kemi dhënë, shi që ka diçka shumë interesant. 20 milion I jep Kosova për energji çdo vit, për shkak I jep Serbisë. Serbia I merr 20 milion prej neve. Çdo vit lume, prej që 20 vjet. Pra prej 99-s, deri sot rreth 20 milion vit është. Pra 400 milion. Dhonin e shti 1 milioni. E kemi me dëshmu se ka kosto për Kosovën që kjo gjendje. Por sa do të shkoj kjo kështu? Vetëm një sekond. Nëse janë dalë orët në Evropë, e përmes mund dalë orët, na kemi dhonë 1 milion. Pra Kosova e ka dëshmu që gjendja faktike, që jemi të I hup pare në energji që sa vjetë, për shkak të mos definimit një marrëdhënie Kosovë-Serbi që është një marrëveshje energjisë. Dhënia e kësaj pares, nuk është pare që ja zgjat agoninë dhe borxhin ose pagesat, është një dëshmi që s'mu japim gjithë. Pra sa dash me marrë pe buxhetit për rezerva me jap. Kom lyp shtash të BE-ja, edhe 1 milion tjera kanë thonë s'kem. Amerikanët kanë desh me dhonë prej MCC-s, po kanë thonë po presim ne, ta shohim që shevojmë. Pse se po duhet mu arrit një marrëveshje mu definu. Ku hupim pare? Hupim pare në verite, e veriut, se nuk pagujnë rrymë, hupim pare në transmision, se nuk marim na kosto, edhe janë 2-3 pozicione tjera që na hupim pare. Po totali I energjisë, humbjeve në energji, për shkak marrëm së Serbisë, që 20 vjetë pra, është 20 milion. Ju po thoni se kjo është shumë e vogël për të përmendur? Ja, nuk është shumë e vogël. Po kjo është porosin, jem ka du me që veni jam, që 20 vjetë, o ka I hup ka 20 milion, edhe që dëshmia, pe fondit rezervë do të me jap. Po për ndryshë s'muj të jetën me vazhdu. A do të jep një sërish këto ditë? Eventualisht mund me ndodhe I herë. Edhe një herë? Po, mundet. 1, 2, po nuk kam e shumë pa kufi, kam u gjetë një zgjidhje se s'mund me vazhdu. Cilat duhet të jetë zgjidhja? Operimin veri për janës tonë, një marrëveshje në energji e forcume, tash hera pa që po kyqëm këtu, komuniku me instancat më të larta të vendimarrësve të botës. Për këtë temë, kom bo shkresha konkrete, kom të regu gjendjen qysh, ka një faj dinamike të re, po nuk du me hinë detaje, unë menoj që një marrëveshje për energjin do të arrijet mes Kosovës dhe Serbisë. Sërish e re e kishim një? Ja, nuk ekziston marrëveshje. Në fakt, një dakordim për marrëveshje, po ja nuk ekziston, nuk ndodhë. Dhe që I bie që Kosova do të shtri autoritetin edhe në fushën e energjisë edhe në veri? Shtin autoritetin në fushën e energjisë në veri edhe I gëzon drejtat e transmisionit në teritorin e vetë, edhe bëhet antari. Do të kemi gjatë mandatit tuaj nëse mbrini deri në fund 24 orë energji elektrike? Energji do të ketë, se mundesh me marrë energji, po kemi disa probleme në furnizim. Prej prodhimit, ta prodhojmë ballë, edhe a duhet mi bleje dikun, edhe bleja që I fole ma jetë është të shtrejt, dhe isa s'kyjet termocentrali I ri, edhe rjeti është pak problem. Rjeti vërtit është I vjetër, rjeti I tu. Humbjet janë bukut maja, humbjet mos pagesha, janë bukut maja dhe ato për shkaktojnë rritje të fëmijët. Tani aktualisht, veç humbjet e veriut, po ne kemi problem edhe me kuota, krahasu me Maqedoninë, ose me Shqipërinë, ose me Serbinë, me marrë zi për humbje gjithë ka. Pra edhe në peje, në deçane, ku dush, ose në poduje, ose dikon, humbjet janë matë ma, mos pagesha, si me qujtë ashtu, janë matë ma, ja. Të të bëjmë një shputje për një blok reklamash, do këthejmë më çështje tjera në pjesën e dytë. Sot në 18 vjetorin e themelimit të Aleancës për Admërinë e Kosovës, po flasim me kryetarin e saj dhe kryeministrin aktual të qeverisë së Republikës së Kosovës. Zoti Haradinaj, folëm në pjesën e parë edhe për përgjegjësitë që ose I mbani si kryeministër, ose nuk thoni pastaj nuk ka mundur se kam pasur probleme nga partnerët e koalicionit.
pati disa epizode, sidomos kohëve të fundit, pra ku ju një farë forme u lat anash zhvillimeve që u komentuan jo vetëm brenda vendit, por edhe ndërkombëtarisht. I fundit ishte rasti atyre arrestimit të atyre që përquhen ngëlenist. Tash u kuptua se madje njëri nga 6 ishte arrestuar gabimisht. E dim se çfarë ndodhi me largimin nga detyrat të ministrit të brendshëm, po ashtu edhe të shefit të AAK-s, por ne sot e kësaj dite, si qytetarë të Republikës Kosovës, ende nuk e kemi qartë, nuk kemi ndonjë sqarim institucional se çfarë ndodhi. Çfarë ndodhi? Tani marrja e përgjegjësive nga ana une, për fat ky ishte koalicion parazdor. Dhe kjo na ndihmoi me ta quajmë ashtu me bashku qëllime. Se sikur të ishte parazdor, do të ishte edhe më vështirë, se aleanca nuk e ka një shumicë të vetën tani në këtë qeveri. Edhe pse kishim një pozicion politik mirë para zgjedhjeve, koalicionit gjitha këto nuk ishin as të lehta, sfiduese, mirë po prapë mund të them se ne i menaxhojmë ato agjendat qeverisë. Por jam i sfiduar, kryesisht bara bjen mbi mua. Tani, unë s'muj me krye punë fare të partisë, se të më krye punë të shtetit. Se kryeministri është një, për shembull zëvendës kryeministra janë 5. Edhe secili mund të marrë ministra janë 80. Mund të marrë ai kohë të lirë. Edhe ministrat mundin. Mos flas për zëvendës ministrat që mundin me gjetë kohë më të lirë se unë. Ama kryeministri është një, temat po bijnë mbi te. Edhe temat e mbrojtshme, dialogut, edhe temat e qeverisë, edhe problemet e jetës. Edhe vërtet unë nuk kam kërku kur me u marrë me gjithçka. Çka të që mu i kryet, pa mu, prapë unë e kom tepër punë. Do në s'po mri me qohë herët, bëni gjithë ditën, mos merr ditë lira, nga mas punë, delego, se po do të me delegu sa po bëj. Këto janë çështje që po e prekin edhe imazhin e shtetit, edhe funksionimin, edhe besimin të... Po do me thonë që unë s'kam insistu, në herë me qenë gjithkund mi pas, që thot popi me shti hundzët s'ka. Se kom menu kështu punën teme. Mirë po këtu, kjo ke e madhe, kjo që ndodhi. Kjo e rastit e ndalimit mas pari, një ndalim i paqartë, një vlerësim i rrezikshmërisë, se ata janë të rrezikshëm për Kosovën, edhe mbajtje në arrest tyre, hekje drejtave qëndrimi, të leje qëndrimi, një deportim i fshet, i shpejt, i fshet, sekret, do shpërputhje se jo i kem bona pa na i lype, mos ana i dul që ata i kanë lyp. E do tema tjera nuk kanë qenë të mira për vendin tonë, na kanë rreziku shumë, na kanë rreziku edhe në planin euroatlantik, po edhe në shumë shka tjetër. Edhe kuptohet që unë e kom një pjesën e fajt, pjesën e përgjithësisë, që nuk guxoj duke u hesh me vend, kjo me mdohen vend. Por ju dolët dhe shkruat në Facebook si çdo qytetar i zakonshëm. Mirë, pastaj u shkartuan dy zyrtarë. Por apo kërkoni sot e kësaj dite, siç po e them unë, dhe kam kryeministrin e Republikës përballë, ta dim si qytetar çfarë ndodhi. Mos merremi me spekulime. Unë jam interesuar për këto, në thelb, po them ashtu. Edhe në total. Nuk më me thonë që tani kom çdo aspekt të asaj që ka ndodhur, se ka ndonjë gjë që ku më ditë kur do ta dim si Kosovë. Po çka dim sot? Çka dini sot? Po dim se ka qenë nxitim me vlerësu shkallën e rrezikshmërisë tyne. Kush e bëri? AKI, në të rast, drejtori AKI-s, pra ai ka mbajtur përgjegjësinë që me i cilësu këta çast rrezikshëm. Nuk po del që kanë qenë çast monstruma, që me paraqit çast shkallë lartë rrezikshmërisë. Se kualifikimi çast shkallë rrezikshmërisë, atëre ka obligu mekanizma tjerë me vepru ashtu që është vepru. Mu qujtë deportim, janë dalë, që aty u bo shkelja e parë, shkelja aty të bo po ashtu të një nxitim në deportim. Edhe pse është deportim, s'ka pas pse me do që shpejt. Ka mujtë me prit. Na kemi vende ku mujtë me majtë njerësh, kemi paraburgim, kemi ato, kemi këto. S'ka pas pse me do që shpejt. Ka plot, shqy që une nuk jam një mirë në ato 24 orë hiq, dhe në kom pas edhe ato t'i quj krizat e mija, liresh po thamë. Që i bie? Ja kom shprej edhe kryetarit Vesheli, në atë kohë që partner të koalicion qeverisë, që kryetar parti, edhe presidentit vendit, edhe partnerëve tjerë qeverishës. Çka i keni thënë? Po që kjo nuk është në rregull. Që kjo që ka ndodhur në Kosovë është problem. Kjo do të ketë, do të mu marrë vesh që po bojmë. Apo do me vazhdu, mi kry punë të shtetit, apo do me lanë. Pra keni qenë të gatshëm edhe të leni bashkë qeverisjen? Si që, nuk po thonë që kom menu me lanë, ose kom desht, ose po aty është ta është mu qartësu. Unë e kom bo biseda direkt, po a dojmë me i kry punë që i ka hije, a dojmë e bo e gare. Nëse dojmë i kry që i ka hije, që ta duhet një aqit gurin që ka honë populli, që kjo keq për Kosovë,
duhet me i marrë veprimet e duhura. Kush e dinte? Nuk mundet pra shefi AKI-s të veproj nëse ju s'keni ditur, nëse zoti Kadri Veseli s'ka ditur si kryetar kuvendi, presidenti, a ka ditur? Alo dohet ma shumë që i presidenti e ka ditur, unë e shoh që është një bindje e madhe që kështu, po nga fakti që unë se kom ditë tash. Ai bova që jam dikush më i dyshon që unë e kom ditë. Po nga fakti që unë se kom ditë, nuk kom drejt tash me alo që ai ka ditë. Një falë dohet kështu, ky drejtoni që për cilën kam respekt realisht, unë mendoj që ka kryer punën korrekt si drejtori i AKI-s në dy tema shumë ndihshme, rrezikun nga terrorizmi dhe ndikimi rus. Dhe mendoj që këtu s'ka dështuaj në to që janë edhe mbrojtja nga rrezikshmëri tjera. Dhe vendi dhe me agjencinë ka punu korrekt. Ashtu që mendoj që edhe zoti Meroç dhe zoti Sopjani kanë punuar, janë angazhuar në temat e veta, në përgjegjësitë e veta. Mirë po, këtu mendoj që ai ka gabuar. Edhe gabimi i mbeti atij, për këtë edhe ai shkoi në shtëpi. Po nikosisht edhe ministri i vendit ka gabuar. Kush e ka informuar, ose a ka informuar shefi AKI-s ose ministri i brendshëm ndonjërin nga ju? Jo. Si bën, mos e informoj asnjërin nga kryetari. Që ata nuk e nartë, unë me thonë, na falë zotni, po ty na vje kesh të kemë ka të tregu, po i kanë tregu presidenti. Nuk e kanë thonë ta. Prova s'kom që i kanë tregu presidenti, do në s'kom gjetë në një prova. Duhet kërkoni që të flasin. Tani ajo është çështje. Si mund të lëm këto epizode është mbeten mister? Çështje ndoshta e tarmësh, nuk e di kur mund të vërtetohet nëse ka dallim nga e sotmja. Një po hetimet që po ndodhin, edhe që ka ndodhur hetime, edhe ka hetimet mbrëmshme, hetime tjera, e kanë gjetë për shembull një defekt që analiza e rrezikshmërisë ose informata që kanë qenë deri te vlerësimi se këta e paraqesin rrezik për Kosovën, kanë qenë koçani burimore këto dhëna. E Neta Dori ka mbledhur, Neta Dori ka analizuar, Neta Dori ka vlerësuar e kualifikuar si të tilla, krejt një dorë dhe që i ka kryer këto fund, me në AKI që është pak e habitshme, në situatë të tilla janë mandrësh këto punë. Edhe shihet që o përdorni rreth i vogël i njerëzve për mu krye operacionin. Tash, folëm edhe për spekulimet e thatë edhe ju, duket sikur të ketë pasur një intervendim drejt për drejt nga Turqia që ka kërkuar që kjo punë të kryet dhe që mund të kemë pasur ndjeni këtu presidenti Thaçi dhe ministri i jashtëm Pacolli. A ka diçka konkrete për këtë? Kam bisedu me dytë ta, kur njëri nuk, të dy kanë thonë që nuk kanë qenë ndjeni realisht. Kanë shpek keqarin ndaj meje, në avjo keq që kanë ndodhur kështu, se na nuk e kem ditë. Nikosisht, ona turke ishte bukur direkt. Ata shkun dhe në falenderim për një. Edhe ajo e krije një farë paqartësie, se ta zonë veprimi me shkarku këta dë. Ju i shkarkuat? Po normal që është vendimi im ishte. Se edhe kisha detyrën, mu më takojke, ta zonë me shkarku ministrin e rëndë, se shkarkoni dërkosh pas meje. Por edhe drejtorin AKI-s? Edhe AKI-n, vendimi ishte imi. Eksplicitimi. U pajtua, zoti Thaçi? Po, respektoj. Respektoj që... Edhe aja din që unë nuk e bëj në i veprim, s'po di si me honë vëqë pëse po du. Po, ishte vlerësim që kjo do të ndodhë. Ndryshe, u dashke me mshelë të gojnë krejt, se kjo nuk ishte në regull. Nuk do të shkoni të prapa, nëse si që ishte problem, janë do situata qash parimore, si po u thynë është problem, ishte rrezik për Kosovën. Nuk guxojmë me lejue në një vend ku ka demokraci, ku ka kontrol civil, ku ka hierarki, ku ka llogaridhanie, me të bëti ku shef atje dhe me i vo fund dhe në këtë shkallë, pa të tregu ty. Pra ju po thoni se keni qenë vendosur që edhe të hisni dorë nga drejtimi i Severisë, nëse nuk do të përfilleshin këto dy vendime për shkarkimet tuaja. Unë kam pas biseda direkte me masfari me kryetarin Veseli për këtë temë. E kam pyet në fund, jemi konsultuar pastaj me presidentin Thaçi, po kam qenë i hapun e sinqert, thonë që kjo nuk është në rregull, na duhet ta trajtojmë të si duhet. A bët kompromis me mos shkarkimin e drejtorit policisë dhe pastaj caktimin e të njëjtit zoti Shpend Maxhuni në AKI? Që kam pas do dilema unë se Shpendi ka qenë pjesë e tryezave, ku jem takuar me Shpendin edhe me zyrtar tjerë temave të sigurisë. Mirë po, kur i kom bani rengen të këtyre zhvillimeve që kanë ndodhur,
del që ai ka qenë zbatues i obligimeve që i kanë buru policisë nga AAK-ja. Edhe është e supozume, pra ai nuk e ka të parapame me raportu për ato gjana të na tjerë. Pra ai ka qenë jashtë. Jo, ai e ka, shiqa, AAK-ja, për shembull Dritoni, ministri i tij jo mun. Ministri. Pra Dritoni s'ka pas i tërkan. Dritoni dash marrë të unë. Se unë kam qenë ministri. Ndërsa për shpendin, ministri i tij ka qenë Flamuri. Edhe i cili e ka ditë. Ta s'mundesh ti me shkarku ata për fundit ti për një punë që shefi ti e ka ditë. Domthon, as ligjërisht, as në parim, nuk kom pas bazë me nguc këte. Unë i nisha njerëz që falqin, po ti tash mundesh me shfrytzu në gjatë keqe që i ka ndodhur i kryen punë me këtë kondon. Po në bazë parimit qeverisë jo. Pse? Ai e kish kryer një detyrë edhe superiori i tij e kish ditë. Ai kish tregu superiori i tij. Gabimi i Flamurit e editonit është, ata nuk i kanë tregu superiori i tyre në këtë rast mu. Dërsa Shpendi i kishte tregu atij të vetit, ministrit. Është personi i qëlluar për postin e shefit AKI-s? Që ka qenë një diskutim se çka do të më ndodhë. Edhe unë e kom njoh njerëz zot që kishin mujt me shku me krye atë punë. Edhe njoh sot. Mirë po, ka qenë interesim që mos të ndërprehet vazhdimësia në agjenci. Kom qenë i hapur. Pra, edhe për ndonjë kolegë që ka qenë aty, që të ruhet vazhdimësia, po edhe Shpendi si alternativë që vjen nga një mekanizëm i sigurisë. Për shkak se to janë punë zanatit, nuk janë bash punë thjesht po vjen dikush e vojvon. To janë do profesionistë ajo. Edhe ai që është në polici, në hetime, në inteligjencë policore, në tema të sigurisë, ai ka malet me i kry detyrat e kësaj natyre në një institucion që është gati si motër. Por ka dhe një interpretim që edhe zoti Thashi po kërkon që të mbaj kontrollin në njerëzit që janë besnik të tij dhe nëse në njërin institucion po i heqet njëri, po synon sërish ta vëj personin e njëjtë. Gjë që ndërlidhet edhe me atë që ju keni thënë më herët që ka një kapje të institucioneve të shtetit. Tani në rastin konkret të zoti Magjuni, është një institucionalist, në qasjen e ka profesionale e institucionale. Unë e di që, edhe në kur kom qenë opozit, unë e kom urrejt Shpendin, se na bërtit që s'na lejshin me i bo protestat, s'na lejshin në kuvend një gjytë gazin, s'na lejshin me i bo të fund tjera. Dhe i lidhet vetë vendosës, edhe unë e kom menua si ata. Mirë po është institucionalist, unë e kom hetu që a ideal është në përputhje me kushtetutën, me ligjin, po tani kush do që në pushtet, a i du të me punu me ta, me raportu me ta, unë sot jam, njëse mund tjetë një tjetër, njëse një tjetër, u menoj që është teprim me qujtë ato njerit njonit për neve. Nuk është njeri i Thashit. Nuk menoj që është teprim, ajo është njeri edhe i Thashit, edhe i Ramush, edhe i Kadrisë, edhe çdo kujt që në shqan, edhe i ministrit, ndjej Flamur Shefe, sot i bejtush gazhët, nëse kujt të qoftë, kur të që jenë. Mirë po, unë menoj që është teprim me qujtë atë njerit njojnë neve, nuk është ashtu në atë kuptim, unë menoj që është për atyne njerëzve profesionistëve që i ka Kosova. Perfekt nuk di ku ka, po menoj që është korrekt në shërbim profesional, në shërbim kështu të kushtetuese ligjor. Pra menoj që është për njerëzve kompetenti, disiplinum, edhe mujrin në shuazat e kushtetshmërisë dhe të ligjit. Pse ju shënjestroj ju më shumë se një herë në fjalimet të tij Erdogan, lidhur me ngëlenistët, por jo të tjerë? Edhe unë jam havit pak, të ndajtëm, se kom prit që jam ka shkelin qasimine, qastë madhe, kur kom vepruhe. Mirë po, unë e kisha problemin, unë s'kisha problem, se di si me thonë, unë e pash që ata shkune ata njerëz, 6 njerëz, mu kanë dhejmët, po foli shtu në anën njerëzore. Edhe, po nuk e kisha hallin veç aty, unë e kisha hallin e venit tam, veni jam, një vend që aspiron, demokraci, e drejtat njerëzit, e standardet caktume, u dha një përshtypje që qenë ka një marionete e dikuj tjetër. Që ai përjep ka detyre, këta fjas bëta ja. A jemi? Po, shiqot, ai incidenti caktum gati se na qitin atë pozit. Marionet të Turqisë. Po jo, na nxjerrin pozit bukur të shtirë. Unë nuk jem, unë e di që jem. Po ne na krijojnë një pame ashtu, na krijojnë një pozicion bukur të ndihshëm. Edhe për një pa të keqet asaj që ka ndodhur në demokracinë e brendshme në Turqi, unë kam respekt për Republikën e Turqisë, për popullin turk, për është shtet partner, na kanë njoftë dhe na përgrau. Çka mendoni për Erdogan?
Po shqyqon nuk e njoh, ato parimet e politikat qeverisë, ato nuk e njoh. Po ajo që une e di që është me rëndësi shumë për një popull vogël si Kosova, është me qenë besnik i familjes. Unë i takoj familjes euroatlantike, edhe në besnik i kësaj familje, edhe i takoj botës që u heq Amerika. Pra për mu, nëse duhet një shef në votë, e kom Ameriken. Edhe e thëmë, pse, mas pari është me demokraci të avancume, me ekonomi të avancume, me vlera tjera, ishte këtu kur ishim rrezik na, jetrat tona ishin. Edhe për mu kjo është orientimi, unë këto nuk e bëjmë sheft, nuk e fshirja as ndaj familjes, as ndaj qytetarëve të mi, as ndaj fqive, as ndaj mishve, as ndaj armishve. Po kjo është përcaktimi im. Po, si përzizjeni atyre përmendjes e emrit tuaj dhe kërcënimeve drejt për drejt atë Erdoganit? Shiqo, nuk kam dëshirë Kosova me kryu situata të quja ashtu kundashtuese. Do të ruhemi që Republika Turkisë ta mbani qëndrim korrekt ndaj Kosovës. Nuk do t'ja ktheni një plan ndërkombëtar, gjithkund ku jemi, Turkia vërtet na ka përkrahur. Edhe në antarësimin Interpole, në UNESCO, gjithkund në marrjet, në OE, në gjitha këto. Unë mendoj që ka një situatë pa këndshme ajo që na ka ndodhur. Pa marrë parasysh, po thamë, unë besoj që nuk guxoj pa qenë vetvetja. Pavarësisht kush s'ka thot. Po, nuk s'kom qare pa qenë vetvetja, unë kom thënë disa herë, kom hub vota që para zgjedhjeve kom thonë mendimet e mia, jam shqiptar. Po dalim do imam atje, e pash Mulla Osmanin në një akademi për ila Shkodrën, të i thonë Ramushi, po jam shqiptar, Mulla Osman, mas pare jam shqiptar, mos anë nëse më pyet për fe. A dini pse është mirë me kallëzu që je shqiptar? Se në Bosnjë, kur të vesin çka je, njëri thotë jam serb, tjetri kroat, tjetri musliman. Pra ka kom musliman dikon. E kur të vet tu çka je, unë jam shqiptar. Jam shqiptar si Noli, që ka qenë ortodoks, si Fishta, që ka qenë katolik, si vllazit Frashi, Bektashi, si Hoxtasini, si tjerë. Jam shqiptar, pra kur vjen ai i jashtmi, vjen serbi, më vet mu çka je, qysh, unë mas po e tregoj që jam shqiptar. Pse ju sulmojnë nga njerë ko pas kohë? Unë këto janë keshkuptime, besoj. Që unë kam respekt për besimtarë. E cilës do thej, kush beson, është besimtari i devotshëm, beson në Zot, beson në drejtimin fetar, në fen që i takon, unë e respektoj. Por, presha ata me më respektu mu. Ju kam përmendur Rakin që keni thënë. Po, feja jam është më e mira në botë, është shqiptaria. Zdi që ka feja më të mirë në botë. Më mendoj që kjo është më e mira që ka falë Zoti, shqiptaria. Edhe Rakin, edhe këtë që i kena tradita, e vlera, e rane, i kem që mija vetë, nuk i kum, që akum nisu në këtyne. Nduka gjenë në vetë që shkoni, i gjoni qypat e 2000 vjetë. Ekziston një proverb, thënë Turkia kërështar, i ka po vohi muslimon, i kanë thonë po me një kush, me na do me bo venë dhe me pi. Edhe qashtu e thojnë ata. Edhe kështu kam betur. Pa, qatë keqe ka, këta jemi na. Po, nuk du mu thë, shiqa, nuk du me ofendu popullin turk. Popullin turk është një popull që i ka dhonë civilizimit, ka egzistu gjatë, është një superfuqi e botës, në kona caktume, otomanizmi është egziston, si gjitha tjerat, si Roma, dikur, si Greku, si ajë tjeri. Unë sot për sot jam i gëzuar si populli jam. Kosova është euroatlantike, është e orientume euroatlantike edhe i lusë qytetarët e Kosovës pa dallim që t'jenë besnik të orientimi. Kjo është orientimi ynë. Ka 3 aktakuzat të ministrave në qeverinë tuaj. Si do t'i përgjigjeni? Do të vazhdojnë të mbesin ministra? Tani, çështja e këtyre aktakuzave nuk janë mas pare asnjë nga këto nuk është e lidhur me një keshpërdojmë detyrës sot që janë të bo këta punë. Për shembull, nuk është njëri që ka një aktakuz nga dita e qeverisjes me mu, po caktuar. Asnjëra nga këto aktakuza nuk e di që ka marrë një formë caktuar të prerë nga një gjykatë e caktuar. Do t'i shushtoj me kujdes, se dallojnë rastet, secili rast dallon, nuk janë njëjta. Të natyrisht deri sa dalin fajtor, ata janë të pafajshëm, por do t'i shushtoj për shkak se di si që u bon shumë të aktakuzat. Gjuja nej, gjujk nej, s'po di që ka bëhet me këto luftën e aktakuzave. Thani se është e ndërsuar ndaj jush? Ja, nuk menoj që s'ka të bëjë me mu në fundit, po
duhet me jaloni fare, dhe ta thot ligji në fjalë ma shumë për këto. Se unë nuk e kam asnjë prej tyne. Çka po presni ju që të ndodh për të kërkuar që ndoshta të po mos shkori në epilog, janë të akuzat konfirmuar në ndonjë gjykat. Çka janë këto? Me të vërtet nuk kem na njoftim zyrtar, për shembull, ne kemi dëgjuar më shumë di për media. Po as ministri që ka marrë, çka është? Nuk e kanë ardhur Nikovë, unë çka ki. Çka është? Dos. Dhe çka nëse zyrtarizohen? Po ne po atëherë si më reflektu këto. S'po jep një përgjigje. Po jo, se për shembull që nëse ka një lanë që është para 10 vjetë, që ka të bëjë për një natyrë caktuar, kush e di çfarë teme. Tash çdo herë kam thënë, unë nuk ka mirë kushdo që marr përgjegjësi publike me pas konflikt me ligjin. Sikur të ishin ata akuzat e ditë sot me të asaj çka janë të bëhen, ndoshta është me reagu më herë. Një fokar është që ata akuzat kanë bojnë, për shembull, e ka pas ky Zafiri në se ka pagu rrymen. Tash ne kuptoj se son rregull, po na kanë çdo 100 milionë me kandidu. Ajo pak tepër demokraci për vesh na, alo s'kem rri atje. Tepër demokraci. Po 3 projekt ligje duhet të kalojnë për të përmbushur pra agjendën e MSA-s deri në qershor. Prisni se do të përmbushet kjo si kusht? Unë kam tash në Kosovë kemi një delegacion të BE-s që e vlerëson gjendjen në rend të ligj, luftë kundër korrupsionit, edhe fokusimin në rend të ligj të Kosovës për me dhënë rekomandim për heqjet të regjimit vizave për Kosovën. Besoj që do ta paraqesim para partnerëve të BE-s një gjendje reale në statistika, në dana të sakta, çka ka ndodhur në rend të ligj në Kosovë. Se shiqo, në njëjtën kohë, tash unë jam i kritikueshëm, pse s'kam ndërmarrë diçka më shumë se ministrat kanë ata akuza. Po ashtu interesant, se ka ndodhur ata akuza edhe për ministrat. Pra edhe kjo është e arritur e ligjit. Tash dikush më po, ti s'po ndërmerr kujgjë. Po, mos harroni, pra s'qen ka kurkush mbi ligjin. Pra, nga njerë po, kritikat që po vinë nga BE-ja po janë që mirë, po ngritën akt akuza, por s'po ka përfundim të procesit. Ngritja akt akuza për këto nivele nuk shkon pa u shënu për palëve të vesh. Ata përreqin edhe epiloge, përreqin edhe procedura tjera, edhe ata nuk nxitohen, e keni pa, nuk nxitohen, me thonë. Mirë po i bo përshtypja fakti, se janë ngrit akt akuza për nivelet nalta, ministra në detyrë, ose ish ministra në kalumen, ose ish deputet, ose deputet. Pra nuk është që Kosova nuk ka e gjonë rrugën e vetë. Edhe kur thash kjo lufta akt akuzave, ma jetë, nuk mendoj që në kuptimin negativ. Duhet me pa çfarë efekte do të bënë kjo në proces. Mirë pa ajo që po bëj maksimalisht është po japi për koalicione të rend ligjit që t'jenë mandat vetin. Sa i përket ligjit, du me thonë diçka, për shembull, ministri i drejtësisë ka qenë shumë i saktë. Abelali Tahiri, në fillim ka pas plot mendime se si do t'jetë, çka do të banë, si do të punohet. Mirë po kem rri, krejt pakon ligjore, dakordume me BE-n, edhe me erën, me kalu në parlament. Edhe ligjet e mbetura, disa janë shumë të maja, për shembull është kodi penal, kodi procedurës penale, ai merr edhe kodi procedurës penale. Po janë disa ligje që vërtet kemi pas sukses me to, pra janë sot të aprovuar në parlament. Çka me propozimin ose me platformën që ka dhënë kryetari i PDK-s zoti Veseli për një konsensus të politikës të partive politike? Pa ideale me mujtë partit mu marrë vesh për tema është ideale, menaj që është në rregull. I jep një mbështetje? Po, menaj që është ideale nëse partit, për shembull zoti kryetari Veseli është aty në parlament, ai mund edhe me grupe parlamentare sa të mrin, po edhe me nivel partive, pse jo? Me u marrë vesh për çdo temë që partit kanë konsensus, është e arritur e vendit, po nuk është as thjeshtë, do të thotë, ndëgjova bugjetin e ditë ke platformat e Haradinit. Unë s'kam platformë, s'kam qitë, sekretari Aleancës platformë. Qeveria e vendit e ka pas obligim, edhe bile e vonuna, për dialog. Me qunë parlament një bazë për diskutim, për një platformë për dialogun e matem. Pra kjo është një respekt ndaj secilës parti politike, edhe ndaj PDK-s, edhe ndaj LDK-s, edhe ndaj secilës në parlament vetëvendosjes, grupit pavarur, aleancës tjerëve, se na kem quni materie, cilë ata mujnë mi trajtu dhe me vendos, që ka dojnë me bo matuti me dialogun. Kontestojnë rolin e presidentit Thaçi për të vazhduar negociatat, keni edhe një partner të koalicionit, Nismën Socialdemokrate, që thonë se nuk është Thaçi i duhuri për ta vazhduar procesin.
Si që tash ata, mendoj që kanë erë kalkulimet të bojnë majem se sa dohet. Ata e pranun, zotin tha që me mandatu mu, e me mu me arë në qeverisje bashkë, e me fillu me i marë përgjithësit e ku dion. Tani, nëse ka kontestim të intencionit presidentit, mund ta kontestojmë me kohë. Po nuk mund është sa herë që është pak populiste me marë pozicionet caktuar. Që një institucion duhet me dheshtë negociata. Dhe ju jeni që presidenca. Për besh kryeministri nuk mundet. Nuk ka shans kryeministri i vendit. Me shku me kaluë tjeta se orë tana atje në dialog. Është e pamujshme. Nuk ka shans nëse dojmë punu këto. Jo e pa të vizhdje, u dash me shku në tërnas, Ferenikli s'kan rroga, sindikatat tu, sot... Po ju po e përshkruani për çështje praktike të... Po është e pamujshme, bre. S'mundesh. Fizikisht nuk mundesh. A beson që ka momente që gëzona ku shkojnë shpi me flajt. Qashtu të bjedita, qashtu të bjën temat, qashtu të bjën problemet, ju kërkoj falje, plot njerëzve që s'mu i pres, halali bjën mu takue, grupe, tema, individ, qashtu që ja, vlerë mu taku me ta pas, përin. Oste, kryeministri ka të pamojshme, për shumë une që edhe gjysën e stafit tantash, edhe Avnin, Albanin, Melizën, plot, matë mirë, gati, i kom dialog. Ata po me dialogu teknik. Këtu mund parlament në thojnë, sa këshiltari ki. Unë i thëmë i kom ma shumë, po ata po harrojnë që këshiltarët e mi, po du të mi kry temën e dialogut, që në princip një kryeminist normal se ka atë problem. A i du të më këthy veç në vendin normal, du të më marrë veç me tema normale. Mu du të më jetë njëtit njerës edhe për atë temë. Dhe për këtë mendoni se presidenti duhet merret? Po shi që ma i lirë është presidenti, njënin nga i qonët, ja presidenti, ja kërëparlamentari, ja po merren vesh një ekip të unitetit, unë që më kunder, nuk po bëjën e... Nga vetë vendosja po thonë zoti Kurti le ta udhëheq. Po, ari bre me se ka da këtë politikë që më kunder, si që do le ta udhëheq. Si një kunder asë që zoti Kurti. Po, s'kam problem, kur një për neve, unë i kisha sugjeru zotit Kurti, e nëse në ku udhëheq, le të vjen në tavolinë. Të paktën e din që ka ndodhë. Kur kush s'ta merë dorën me zot me ta qitë firmen. Ullën tavolinë, ngo që po bëhet, që po thot thaqe, që po thot aj tjetëri, avnia, që po po kë, nëse jetë akord thuj po, nëse jetë thuj jo. Nuk mendoj që e keni mirë, mos në shkuj, mos thuj po, mund është me najtë një proces të në kohën, dhe në fund me thonë jo. Edhe nuk ta jepin fajshin ty pse e në tavolinë. Ti mund është me najtë në tavolinë, po ki qëndrimin tanë, unë e lusë Kurtin, nuk është koha me ikë për i proceseve, shi që këto e njëherë në jetën tonë. Na e kemë pa mese e nicë, edhe me demarkacion që kemë hekë. Se si mi konë tonë tavolinë, që kemë në me ko, sa problemet me rikëthy gjendin. Pse mos marë sot Kurti, Visari, Isa Mustafa, Ramush Haradini, Fatmir Lima, Kadri Veseli, jo Serb, edhe Serb nëse kanë qef, marë me ne. Thasi është kryesuesi i delegacionit. Po na aty me konë tavolinë. Kur është në vendin final, kur është në moment final. Pra, jeni që t'jeni gjithë bashkë. Unë jam për. Kjo është, nuk është një njeri kjo punë. Unë e kom thonë gjithë që këtë dialog nuk është veç për lider, nuk është i veshin i lideri. Për këta, qeveria i ka qu, se gjeta një parti me thonë farenderit qeveria e dashtën, se na dhe një deputetve platformën e dialogut. Këtë thëmë që pse o tha që edhe, po është president. Jo keni votu në të edhe vota. Kur jemi të dialogu në Sërbi, thanë se nëse vjen Sërbi, do të arrestoheni. Po, është normal. Unë e di që është ashtu. S'kom lyp me shku në Sërbi, s'kom bona i plan të tilë. E di që sistemi ligjor i tyne më ka shpall non gratar, meke, ku dhe jonë, e vazhdojnë atë. Për fatë mirë, vene tjera s'pjavë respektojnë ato për budallakisht tyne. Po e di që është ashtu. Te një intervistu përfol shumë në televizionin Happy me një gazetar që doli tha se ju ka thënë fillimisht që nëse do të ishte ndryshe, unë do të luftoja me ju, po ja se duhet flasim se... Po, unë nuk kam problem, unë jam vetë vetja, si shqiptar, nuk kam naj inferioritet, naj behana, pero me naj që shqiptarët jemi ma në rregull, se jem qëto, gjithë kemë qenë, mija vjetë, kuj shere që kemë bonë, në për histori. Tjetë një nga kanë bo, nga kanë përvjel, nga kanë bo ma të vëgjën që, sa jemi me jetë, s'kem në pse mu më shef. Nëse e di gjuhën e tjetrit, e foli serbishtën, tasha dikur i kemë honë serbokratishte, po tash serbisht, e foli anglishtën, e foli frangjishtën, nuk pitoj me i foli. Që ta di që dikush e flet gjuhën, nuk pitoj, jam në tokë tem. Së është protokoll shtetëroraj, do t'ishte ndryshe, kur takohë me Vučićin ose me
Për na biqin qysh merrem vesh me protokoll gjuhës. Po kur vjen një gazetar në zyre, unë kisha një gazetare espanjole të El Paisit, me ditë, i thëmë gjuhë të saj, faleminderit gjuhë të saj. I takoj grekt që më vinë zyre, e Faristopoliu. Ju thatë se Kosova nuk do ta njeh Katalonien? Pa normal që s'ka me njohë Kosova, Katalonien. Nuk është ajo temë që na do të kemi një qendrim ndryshe nga këtë bota që e ka. Edhe është ofendim me krahasu aspiratat e Katalonëve me tonat. Na burojmë për një luftë tragjike, ku mbra qina mija njerëz, o shkatru një federat, ton një nikë për ashe federatës, se cili. Edhe mali zio dape i servisi, në konë ma afer, e të ashti që shkrahasohet kjo situatë me kërkesat e Katalonëve. Na respektojmë Spanin, kemi simpati, ka qenë këtu me këfar, dëshirojmë me vendosë komunikim me ta, dëshirojmë që ata me në njoftë. Greqia dëshirojmë me në njoftë, s'kem asë një qështit hapur me Greqinë, është shumë me interes Greqia edhe populli grek me kuptu që me Kosovën vesmis mujnë me konë. S'kan asë një problem me ne, asë një problem hiq. Kosova s'kan një qështit hapur me Greqinë. Nuk kanë pse qytetarët e Kosovës, shqiptarët e Kosovës, për kur një send më jodhim kryt me Greqinë, me çdo gjë jemi në rregull me ta. Është mjet na nje, Greqia, me Slovaki, me Rumani, me Çipër. Pritet lëvizin ndonjëri nga këto shtete? Po është mirë me punu në drejtim, është nuk mirë me fol para kohë, po është mirë me punu që të ndrojnë qëndrimet e tyre vende. Për shembull Spanja mundet me ndru pak vetëm në zbut, në një dokumentat, me pranu ndoshta në shkëmbim diplomatik nivelit më të ulët, si konsullata, diçka, që ka dhe raste tjera, që dhe tjera që s'na kanë njohur, po ka një përfaqësi të na. Kina s'na ka njohur, ka përfaqësi për shembull, ose Rumunia ka, pra do të shkojmë përpara. Mirë, me që filluam dhe është dita, si që thash, 18 vjetori i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, është e vetmja parti jetë gjatë dhe stabile në Kosovë që e ka liderin nga fillimi deri më tash njëjtin jeni ju. Do të vazhdoni të jeni kryetar i Aleancës apo do të mund të jetë në të ardhmen dikush tjetër? Po ndërtën kom biseduni ditë me disa prej kolegëve që jemi aty afër. Për si të ndodhë, se ne jemi në zgjedhje, po ashtu tash në brendshme. Tash ka me vove, djema të kandidoj prap ajo. Edhe këshilla ishte që po, duhet me kandidu prap kësaj herë. Këshilla, ashtu, këshilla sinqert besoj ka qenë prej tyne. Tash roli im në Aleancë është rol që në historitë politike, ose të proceseve është ndryshe. Unë i takoj atyre që janë themelues. Edhe po mos tisha kryetare ruaj një autoritet ose një ndikim ose një si me thonë vlerë në parti, po nuk e di sa të gjatë edhe dhe i kur. Mirë është me pas edhe ndryshime në për parti politike. Po ju quajnë shpesh parti familjare. Jeni ju, është zoti Daut Haradinaj, ka dhe të tjerë familjarë. Dauti është, edhe për fat Dauti është shumë aktiv, vërtet punon shumë. Edhe është i mirë se tani e shoh vlerën e tij edhe si deputet, ban zonën e Dugaxhinit, komunikon me ta në emrin e deputetëve të grupit parlamentar, unë jam tepër i zonë tash me kohë, për shembull, dje kishim një përvetor, takim ceremonia në Glogjan, smrita me qenë, isha ndërnis, e kundërta e asaj fikavi, po prapë zona jona dëvton. Edhe shiqo, na si familje Haradinaj që jemi ma e gjonë, po ne nuk kem shku një nga një. Ne kem shku atje ku kem besu. Sin luft, sin pace. Unë edhe Dauti kem qenë bashkë luftar, edhe kolegë. Pra, a i ka uhesh një brigadë matë shumë në Kosovë, një treni, Sov Gërvala. Besoni është brigada që ka bo luftën ma heroike që mu e mena dikush. Edhe që ka bo gjatë gjithë kohës luftës prej fillimit, prej marshit në të deri në fund. Daja është, po, daja dahi, po pak ma pak tash, ma pak aktiv, se nuk u zgjedh. Deputet familjar tjerë, nuk e di që kam në parti, po baba jam voto mu, besoj, nona jam e mu, Anita besoj voto mu, po s'janë parti këta tjerë. Zoti Ramush Haradinaj, ju falemderit shumë. Ate ati falemderit. Ndë janë në fund, pa e kësë përdorë, me ju thonë, këtë vatyre që prej që jemi njës bashkë, themelusve, disa dhe që jemë bashkë, ma e kolegët partive politike me i falenderu, isha falenderu gjitha ta themelusve, familjarët e tyre, LKÇK-n, LPK-n, Unikomin, partinë parlamentare, lëvizjen qytetare, ka qenë me gjithë syda, Akif Shoholli, Akifi është i ndjerë tani,
ka pas plot njerëz, Halil Alidem, Tërpeza, familje të respektume, Mahmud Bakallin, familje ti, tani ata që janë pasus që kem punu me ta, po breza atyne që kom ruktu me ta në 18 vjetë, shumë me i falenderu, njëkohësisht me i thonë gjëve që në 18 vjetë të rrugës tonë, shpresoj që kemi mësu shumë, kemi mësu. Pra, mendoj që këto 18 vjetë mas shumë të është dashme në shërby si mësim, pra, qka është mirë, qka keq. Falenderit shumë. Nësi, falenderit, Adeti. Falenderit. Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Pro Credit Bank, Alba Ceramika dhe Bini.